Nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do t'ja dedikojmë pikërisht COVID-19, masat që janë ndërmarrë nga ana institucioneve shtetërore për mbarvajtjen dhe hapjen e shkollave. Me mua në komunikim të drejtë për drejtë me Skype Taulant Muka. Mirëmbrëma Muka, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma Matilda, shkënaqësi. Muka, do doja ta nisim bisedën pikërisht edhe me materialin që sapo kemi prezantuar tashmë për rinisjen e shkollave, ku secili prind në fakt ka dyshimet e veta si rrjedhoje edhe të COVID-19. Si e parashikon në nisjen pa mbritur më pas tek masat që janë marrë? Po, sigurisht që është problematik hapja e shkollave në momentin që ne kemi një përhapje të infeksionit në komunitet, sikurse duket nga pozitiviteti i rasteve, nga numri total i tamponeve që bëhen. Dua të kujtoj që faktikisht ka qenë vetë SHP-ja, pavarësisht se të dhënat nuk është se i dim, që thonë që transmituesit më të mëdhenj sot të infeksionit në vendin tonë janë pikërisht mosha dhe reja. Janë pikërisht ajo mosha e re e cila do shkojnë në shkollë, do shkojnë në universitet. Dhe në momentin që ata mblidhen së bashku, mund të, pra duke në qoftë në shkolla nuk merren masa që lidhen me gjurmimin, testimin, por edhe me gjithë rregullat e distancimit fizik, ajrimit të ambienteve, etj., sigurisht që situata do vi duke u agravuar, nuk do vi duke u përmirësuar, dhe këtë e ka treguar edhe eksperjenca e vendeve tjera sikurse europiane. Isha i habitur edhe në një intervistë, isha ditën e djeshme me një nga përvajsuesve e ISHP-s, nuk kanë informacion me statistika sa shkolla faktikisht i plotësojnë kushtet higjienosanitare, sa shkolla në Shqipëri kanë ujtëpishëm, pasi ne dimë që një pjesë e shkollave nuk kanë ujtëpishëm, sa shkolla nga sa kanë rritur në numër kapacitetesh humane, individuale, profesionist, të cilët do i shërbejnë vetëm gjurmimit të rasteve në shkolla, sa kapacitet testuese kanë rritur që do i vinë në ndihmë testimit të rasteve në shkolla, po edhe stafit akademik, domthonë stafit pedagogjik. Sigurisht që në këtë situatë ku ka një rritje të rasteve në Shqipëri ose një pozitivitet të lartë të rasteve, do ishte shumë e rëndësishme që testojmë mundësisht që në hapjet shkollës e sidomos në Tiranë apo në zonat ku ka përhapje komunitare, të gjithë nxënësit dhe ndoshta dhe mësuesit. Dhe kjo edhe mësuesit patjetër. Dhe e shoh shumë problematik sepse e shoh që edhe njëherë qeveria, ministria po ecën së mbyllur. Meqense i hapi shkollat Gjermania, po i hapim dhe ne, meqense i hapi shkollat Danimarka, po i hapim dhe ne, po pa plotësuar standardet që janë të nevojshme, që të sigurojnë në radhë parë shëndetin e fëmijëve dhe stafet pedagogjike, po në anën tjetër edhe përhapjen e mëtejshme të infeksionit në vendin tonë. Po, Muka, sigurisht që ndrojnë gjitha këto që ju thoni, ajo çfarë ende është e paqartë edhe nga qeveria për çështjen e hapjes së shkollave është edhe vendosja e maskave. Tashmë e dim që është legjitimuar vendosja e maskave edhe në Shqipëri, edhe pse për fat të keq jo të gjithë e përdorin maskën dhe jo të gjithë janë të ndërgjeshëm për të mbrojtur veten, po edhe të tjerët. A duhet këtë një përcaktim të grup moshave se kush duhet të mbajnë maskën nga fëmijët? E para duhet bërë e qartë që maska nuk bën çudi dhe mrekulli, nuk është ilaç magjik që ne e kemi shpikur të tashmë, nuk do kemi probleme infeksionin. Ne tregojnë vendet si Spanja, Franca, që edhe pse ka në nivel kombëtar 67% e shoqërisë përdorin maskën, kemi një rritje të jashtëzakonshme të rasteve, madje shumë më shumë se sa edhe kur shikonim spitalet e mbushur në Spanjë. Nga edhe prandaj dhe për më tepër kur maskat që përdoren nuk janë maskat e një cilëtitë të mirë, po janë maskat cope dhe sigurisht që proteksioni vjet edhe më shumë në dyshim. Duhet bërë qartë për publikun edhe për prindërit në radhë parë që duhet kuptuar që fëmijët të paktën me të dhënat e deri tanishme ose të rinj, përfshirë moshat mbi 20 vjeç, 23, 40 vjeç, nuk do të kalojnë lehtë sëmundjen. Por nga ana tjetër është frika e pasojave afatgjate. Domthonë, virusi mund të lërë pasoja, edhe pse në momentin ti nuk mund të mos kesh simptoma, dhe kjo është një shqetësim që po e ngrej shumë shtete sot, pasi mund të ketë prekje të sëmundjeve të sistemit vaskular. Prandaj është shumë e rëndësishme që të kemi kujdes në uljen e nivelit të infeksionit dhe të mos lejojmë dhe të rinjtë të infektohen, përveç se gjithashtu ata mund të bëjnë dhe burim infeksioni për tjerët. Duhet kuptuar që me dhënat e deri më sot me mosha 90 vjeç, pra nuk
të dhëna tregojnë që ata nuk janë përhapës të mëdhenjtë infeksionit, pra mundësia që ata të infektojnë tjerët është shumë herë më ulët, dhe nëse ata dalin pozitiv, mendohet që pozitiviteti ka ardhur për shkak të një kontakti me një të rrituri. Për mosha mbi 10 vjeç, gjithsesi është një moshë e cila e transmeton virusin njësoj si të rriturit. Dhe duke bërë parasysh që nivelet e infeksionit përhapjes në Shqipëri ishin të larta gjatë verës, që njerëzit qëndrojnë në ambiente të hapura, shkojnë në plazhe, tashmë dimri vjeshtë apo troket, puna në administratë po fillon dhe virusi në mënyrë metaforike i pëlqen shumë ambientet e mbyllura, i pëlqen shumë ambientet që nuk janë të aerosura dhe sigurisht që maska nuk është ilaçi magjik dhe këtë duhet kuptojmë gjithë dhe këtë duhet kuptojë edhe qeveria dhe sigurisht që në mendimin tim maska mund të jetë një rekomandim. Por duhen krijuar gjithë kushtet e tjera që janë shumë herë më të rëndësishme se sa maska dhe ato nuk i shohim të implementohen në Shqipëri. Së pari, cilat kushte muka dhe a i përballon dot Shqipëria ti ketë gjitha këto kushte? Po, në radhë të parë, ende sot, shteti ka vetëm një qendër që bën ndonë testimin, pra është i SHP-ja. Nuk kemi qendra testimi në rajonet si Berat, në Fier, në Vlorë, etj., të cilat do ndihmonin në radhë të parë zhurmimin e shpejtë të rasteve, sepse është shumë e rëndësishme në uljen e transmetimit të infeksionit dhe koha që merr nga tamponi derisa del rezultati. Nëse rezultati del pas 3 ditësh, sigurisht që ai person, domthonjë që mund të jetë pozitiv pas 3 ditësh, lëviz lirishën dhe për hedhoj nuk domthonjë transmeton infeksionin. E dyta, duhet ishte bërë, dhe të kishte një ekip të veçantë, një ekip ekstra të specializuar në zhurmimin e rasteve që i kishin të targetuar pikërisht shkollat. Do ishin trajnuar gjithë stafet pedagogjike për situatën dhe duhet ishin krijuar sistemet e surveljancës. Nga ana tjetër, sigurisht që problematik ngelen kushtet higjeno-sanitare. Po edhe kapacitetet e stafit ka që janë muka, është e pamundur ndoshta për t'i krijuar. Jo, kapacitetet e stafit mund të ishin shumë dhaja, ka drejt 300 studentë, 300 profesionistë të shëndetit publik të diplomuar nga Fakulteti i Mjekësisë, ata mund të ishin vendosur shumë mirë në funksion të kësaj situate. Nuk kërkon ndonjë aftësi të veçantë të bësh testin apo të marrësh tamponin dhe për më tepër kur sot të dhënat po dalin që tamponi në duke marrë materialin e pështymës mund të jetë po aq i vlefshëm sesa më të marrësh monstra nazofaringeale dhe në këtë rrjedhoi nuk është një procedurë shumë e vështirë. Problemi është që mungon dia, mungon dëshira, mungon vullneti i qeverisë, mungon një strategji, mungon koka, mungon eksperienca, mungon ekspertiza profesionale. Dhe gjitha këto do të çojë në mendimin tim në një situatë shumë kritike, që do të çojë në një mbyllje të shpejtë shkollave ndoshta, në një përhapje edhe më të gjerë të infeksionit, dhe pse jo në masa edhe shumë herë më shtrënguese, të cilat po diskutohen sot në mbarë Evropën. Mjafton të shikojmë Francën, shikojmë Austrinë. Ka një rritje të trendit të infektimeve, pavarësisht se pati një lloj minimizimi dhe shpesh ka patur dhe debat dhe diskutim se ka një periudhë caktuar ndoshta vera do të ndihmonte për shkak të temperaturave dhe kjo teori u rrëzua, tashmë ka një riaktivizim të numrit të rasteve edhe në Europë. Po duhet kuptojmë që është e vërtet, sikur se ka përsëritur disa herë, që temperaturat e larta nuk ndikojnë në prapin e infeksionit. Por nga ana tjetër vera na ndihmon për shkak se rrinë në ambientet të hapura më shumë se sa në ambientet mbyllura. Dhe duke qenë një infeksion që përhapet përmes aerozolave, pjesave të ajrit, atëherë sigurisht që ambientet e mbyllura e favorizojnë shumë përhapjen e infeksionit. Ndërkohë, vera kishte këtë të mirë pozitive, që i rrinim pjesën më të madhe të kohës e shpenzonim në ambientet jashtme dhe sigurisht që kjo nuk favorizon njësoj sa ambientet e mbyllura për hapjen e infeksionit. Muka, një tjetër dyshim është edhe fakti se asimptomatikët transmetueshmërinë e virusit e kanë më të lehtë se sa ata cilët e jetojnë virusin, pra janë duke marrë shërbimin mjekësor apo trajtimet e ndryshme. Qëndron kjo? Pa tjetër, të dhënat e rinë sot me të regonë që faktikisht pacientët asimptomatik transmetojnë infekcionit, ende nuk tjetë e sakt se sa ta ndikojnë në nivellin e transmitimit të infekcionit, e kjo varet shumë nga kushtet dhe nga rastet edhe nga aftësia e gjurmimit të rasteve, pra sa i shpet bëda i.
Por sigurisht ata janë një vektor i rëndësishëm i transmetimit të infeksionit. Nga ana tjetër sigurisht duke mos shfaqur simptoma, ndoshta dhe periudha që ata e transmetojnë infeksionit mund të jetë më ulët se sa persona të cilët janë simptomatik, por nga ana tjetër këta të fundit duke qenë simptomatik izolohen dhe përjedhoj nuk ndikojnë në prave në mbështesë të infeksionit. Muka, pse disa pacient, kur i testojmë, dalin negativ, por nga ana tjetër ata janë COVID pozitiv? Duhet kuptuar dhe duhet bërë qartë për publikun që testet, çfarë lloj testi, edhe testi për diabetin, edhe testi i skanerit, të gjitha testet kanë disa parametra, sikur që janë sensitiviteti dhe specificiteti. Dhe për shembull, sensitiviteti është aftësia e testit për të kapur pikërisht rastet që janë pozitive. Pra rastet që kanë COVID, sa përqind është mundur testi ti diagnostikoj. Le themi, një test me sensitivitet 8% do thotë që në 100 raste COVID pozitiv, që faktikisht kanë COVID, testi mund të identifikoj vetëm 8% të tyre. Dhe kjo që është normale dhe me thamsh, edhe me diabetin, pra ndaj kërkohen teste plotësuese për të verifikuar në qëse një person ka diabet apo nga nga tjetër sot ka COVID. Nga nga tjetër, ky pozitivitet i rasteve varet shumë edhe nga nivelli për hapjes i infekcionit në popullat. Në qëse ne në këtë moment që ne flasim, 5% e popullatës është aktive e infektuar me COVID, atëre mundësia që rasti i diagnostikuar si COVID tjetë vërtet pozitiv, është shumë herë më i lartë se sa në rast se përhapja e infeksionit do ishte në nivele më të ulta, pra në nivelin 9%. Pra këto janë sigurisht të dhëna dhe parametra epidemiologjik shkencor që profesionistët e shëndetit dhe trajnuar i përdorin në mënyrë të përditshme me qëllim që të bëjnë planifikimet e duhura dhe prandaj është shumë e rëndësishme që të dalim nga teoritë e konspiracionit që po na përpiqen që na diagnostikojnë sa më shumë pozitiv apo me lloj-lloj gjërash dhe të fokusohemi pikërisht tek argumentimi shkencor. Ajo që është problem po, jam shumë dhe akord që ne nuk i njohim parametrat e testit në Shqipëri, nuk e di pse mbahen sekrete, dhe kjo sigurisht do ndikon pastaj në besueshmërinë e shoqërisë tek shteti. Dhe për të mbyllur bisedën tonë, Muka, çfarë është mbrojtja ndër reaktive? Si ka mundësi që disa e kalojnë më lehtë dhe disa jo? Problemi është që domun ka shumë pikë pyetje për mënyrën se si ky virus prek organizmin tonë dhe kjo ka të bëjë shumë edhe me aftësinë e përgjigjes imunitare të çdo individi, që mund të jetë gjenetike po ashtu edhe ndikuar nga rrethanat mjedisore. Duhet shikojmë në të ardhmen se cilat do të jenë rezultatet për të na treguar më shumë mbi mekanizmat e veprimit të virusit. Mendohet që një pjesë e shoqërisë mund të jetë e ekspozuar ndaj koronaviruseve të tjera, e përpasoj ka një imunitet edhe pse të vogël që mund të ndihmojë që ata të mos të ta përballojnë virusin, por nga ana tjetër edhe përgjigja imunitare varet shumë nga sasia e virusit që ne ekspozohemi, pra organizmi jon ekspozohet. Le themi që edhe në rast se ne kemi antitrupa sot, në rast se sasia e virusit që ne pra sipas të paktën teorive imunologjike që jemi edukuar, në rast se sasia e virusit është shumë e madhe se numri i antitrupave që ne kemi në dispozicion, sigurisht virusi është mund të shkaktojë dëme të mëtejshme të organizmit. Prandaj më shumë e rëndësishme që të jemi të kujdesshëm dhe nga ana tjetër shteti të siguroj të hartoj një strategji kombëtare afatgjate të menaxhimit të situatës COVID. Muka, ju falenderoj shumë për bisedën së bashku, shpresoj që biseda tjetër tjetë për lajme të mira ndoshta. Faleminderit, ishte kënaqësi dhe ju uroj një mbrëmje të këndshme. Faleminderit. Dhe një fundjavë që është të këndshme. Faleminderit.